Mirëmbrëma, jam shumë e lumtur, e emocionuar dhe e gëzuar që po flas me ju. Jam me fat që po përçoj një energji të mrekullive drejt jush. Jam vërtet e gëzuar, e bekuar, e falenderoj Zotin pafund që më ka dhënë këtë mundësi të zgjoj shpresën tek njerëzit. Të tregoj se ka dritë. Dhe ka dritë aq të madhe e cila ndoshta ju turbon. Nga se nuk mund të besoni se në këtë botë ka zgjidhje për çdo sfidë me të cilën përballeni. Nuk është fundi kur ty të ndodhë diçka negative. Është fundi kur kjo diçka negative ka ndikuar në mendjen tënde, në emocionet tua, dhe keni humbur betejën në mendjen tuaj. Por në realitet, ju nuk keni humbur asgjë. Sepse ajo që ka ndodhur në jetën tuaj është një çarje zemre. Është një thyerje zemre. Dhe përderisa ju e thyet zemrën, tani jeni duke parë dritën, e cila po përçohet për mes meje dhe kju. Ne nuk jemi për asgjë tjetër në këtë botë, përveç se të vërtetojmë se Zoti është i madhërisht. Se Zoti është mbi gjithçka. Se ai e ka mbretërinë e universit. Dhe ai është krijuesi i gjithçka. Dhe për Zotin nuk ka asgjë të pamundur. Për Zotin çdo gjë është e mundur. Ai vetëm duhet të thotë bëju, dhe ajo bën. Asnjë gjethe nuk bie pa urdhrin e Zotit. Dhe ne jemi këtu në që të përtetojmë se sa e mrekullueshme është dashuria e Zotit. Se sa e jashtëzakonshme është mëshira e tij. Se sa e madhe është dhe mëshuria e tij. Se sa shumë ai don të na ndihmojë. Se sa e bukur është besnikëria e tij. Kur keni të bëni me një fort dhe një fuqi kaq të jashtëzakonshme, nuk mund të qëndroni më në depresion. Nuk mund të më t'i thoni vetës unë kanë anë. Nuk ka shanse që ju t'i thoni vetës se gjithë të tjerët mi kanë fatë. Nuk ka asë një shansë teori, sepse ju nuk mund t'i bëni në ty gjëra. Ta hapë një ombrellën dhe ta fusni në barë. Por nuk mund të bëni edhe diçka tjetër. Nuk mund të buani edhe të besoni në Zotë. Kjo është e pamundur. Është kjo fjali e cila ishte një pjesë e madhe në jetën time. Unë besoj në Zotë, por në anën tjetër brengosëm dhe buë. Dhe jam e smurë dhe ankohem, dhe i bëj pyetje Zotit, dhe kam blef, dhe kam inat, dhe kam gjelozi, dhe kam ndjenja negative, dhe qëndroj në errësirë, dhe nuk duhet të flas me askënd, dhe nuk duhet të dal nga shtëpia, dhe nuk duhet të dal se nuk mund përballem me të tjerët, nuk duhet të flas askujt, të mbyllesh në vetvete. Edhe tu është, i besoj në Zot. Nuk është e mundur. Të besosh në Zot. Do të dish se kush të krijoi. Të dish se ky krijues është krijues fantastik. Është krijues që mendja jone e limituar nuk mund asnjëherë ta kuptojë. Dhe ne e lejojmë mendjen tonë të limituar ta mësojë
situohet të punoj një zot i palimituar. Në libra fetar shkruhet kërko dhe do të jepet, ose kërko dhe të nëzhdan. Pjesa ju të nëshpër, vetëm të kërkosh. Dhe pjesa e Zotit është ai ta ka dhënë më një herë. Dhe treta është që ti ta lejosh të shfaqet. Pra këto janë tre hapa kaq të thjeshtë, por të cilët ju i bëni kaq të komplikuar. Kërko, numër 1, kërko të nështën, dhe numër 3, lejohet të ndonë, lejohet të shfaqet, lejohet të manifestohet. Mos vendos limitimet e kokës tënde në punët e Perëndisë. Unë ju dua shumë. Edhe ju ftoj që të jeni pjesë e trajnimit mrekullimit vazhdimisht. Tek i cili ne do t'i mësojmë një nga një të gjithë ligjet e mrekullive. Se si ju të largoni çdo copës, çdo pjesës negative në energjinë tuaj që nuk lejon atë shfaqje. Ju dua shumë dhe me si pres të ju shoh në webinaret e I Am Power. Jeni jashtëzakonisht të mrekullueshëm.